E tani më jemi me mysafirin tonë të dytë për sot, të flasim për një ngjarje që është mbajtur dje, organizuar në kuadër të Institutit Reinvest, ku është bërë publikimi i agjendës nacionale për fuqizimin ekonomik të gruas, e kjo në kuadër të forumit ekonomik të grave. Për diskutuar më tepër në detaje rreth asaj se çka është diskutuar dje, cilat janë konkluzionet edhe rekomandimet kryesore të dala nga diskutimet në kuadër të kësaj ngjarje, e kemi të ftuar Dita Dobranja, hulumtuese në kuadër të Institutit Reinvest. Dita, mirëmëngjesi. Mirëmëngjes. Mi se erdhe sërish në studiot e mëngjesit në Tribunë. Mirë se gjeta. Dita, si shkoi organizimi i djeshëm, sa ishin frytëdhënëse të themi kështu ato diskutime që u mbajtën dje? Organizimi faktikisht ishte shumë i mirë, pat mjaftueshëm pjesëmarrës prej të gjitha anëve, do të thotë aktorë qofshin ata të qeverisë, ka pas pjesëmarrës edhe prej parlamentit, do të thotë ligjvënës, ligjbërës, edhe shoqëria civile, sektori privat, do të thotë ka pas një përzimje shumë të mirë. Edhe kemi pas, për neve që ka qenë shumë më rëndësi, kemi pas edhe donatorë që kanë qenë, do më thonë, USAID në përmes ATRC-s, që kanë qenë aty, që edhe njëherë shprehen, do të thotë, këtë mbështetje në tyre për agjendën që kemi përpilu ne për dje. Faktikisht, u bë një diskutim shumë i mirë, u dhanë pat premtime nga ana e qeverisë, do të thotë që do të provojnë të realizojnë disa nga rekomandimet dhe pat edhe diskutime si të përmirësojnë edhe rekomandimet të cilat ne kemi përpilu, kështu që po mendoj në përgjithësi ishte suksesshme. Po kush ishin të ftuar edhe kush mori pjesë në njëjtë kohë në këtë ngjarje? Po ne po mendoj agjenda i ka 4 fusha në cilat ne kemi dhënë rekomandime, dhe ato mandej për me e mundësu një diskutim i cili përfshin ato digastere të qeverisë dhe të parlamentit cilat janë drejt për drejt të përfshira, i kemi ftu si panelist ministrisë, do të thotë Ministrinë e Tregtisë dhe Industrisë, të Ministrinë e Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë dhe mbi të gjitha Ministrinë e Punës dhe Mirëqenies Sociale, se për ta kemi pas mas shumë të rekomandime. Prezent ishin 3 zavendës ministra, do të thotë prej këtyre ministrive. Para asaj faktikisht e patëm edhe drejtorin e USAID-it për Kosovë, James Hope, i cili e dinte punën, do të thotë mrenda jashtë, dhe krijoi një farë atmosfere shumë pozitive të rekomandimeve dhe diskutimit. Kështu që mirë. Po në kuadër pjesëmarrësve kur kanë qenë edhe partnerë dhe mbështetës kryesor të kësaj ngjarje? Po, si që përmenda më herët, do të thotë krejt projekti, për cilin kemi diskutuar dhe më herët edhe në emision të ju, është projekti USAID. Vazhdimësi e projektit. Po, vazhdimësi, do të thotë ky është faktikisht aktiviteti i fundit se projekti përfundon në fund të muajit. Në kuadër të projektit është aktiviteti i fundit, për neve puna avokuseve që ka fillu. Është projekti USAID i implementuar në përmes ATRC-s. Po gjithashtu, faktikisht, Forumi Ekonomik i Grave është një forum i cili përmban një platformë e cila në veti ngërthen 10 organizata, të cilat janë të shpërndara nëpër Kosovë dhe të cilat punojnë drejt barazisë gjinore, fuqizimit ekonomik të grave, kështu që do të thotë ka qenë një bashkëpunim më i gjerë dhe diçka që është jo shumë e zakonshme, se nëse zakonisht punohen, do të thotë organizatat ose institucionet punojnë vetë, nuk mundohen me përfshi më shumë organizata tjera, kështu që ka pas një shtrirje mjaft të mirë. Po, çka konkretisht përmban agjenda nacionale për fuqizimin ekonomik të gruas dhe rrjedhimisht cilat nga ato tema kanë mbri me u diskutu dje? Fillimisht krejt u diskutuan temat, se ajo që thash shumë mirë që pas ka qenë diskutim gjithë po, përfshirës. e mira ishte që ase faktikisht edhe se tash ne i ftuam ministri cilat ministri të linjës. Rekomandimet specifike i prekin 4 fusha. E para është rekomandimet për ndryshimin e ligjit të punës, specifikisht dispozitave për pushim të lehonisë, që ne tash po avokojmë që të ndryshohet, të bëhet leje e lindjes, leje atësisë dhe leje prindërore, do të thotë që të përfshihet edhe perspektiva, do të thotë që të përfshihet edhe perspektiva baballarëve në këtë çështje, edhe gjithashtu që të minimizohet rreziku që gratë të diskriminohen a priori kur aplikojnë për punë, për arsye se punëdhënësit mundën me mendu që nesër mas nesër më duhet me pagu pushimin e lindjes. Fusha tjetër që ne kemi përfshi ka qenë ajo që ka të bëjë me infrastrukturën për kujdesin ndaj fëmijëve, se kemi pa nga puna në teren, nga hulumtimet, kemi pa që një pjesë shumë e madhe e grave nuk përfshihen në treg të punës, nuk janë aktive për arsye se nuk kanë infrastrukturë mbështetëse për kujdes ndaj fëmijëve edhe atyre që më të moshuarit në familjet e tyre. Do të thotë edhe kjo ishte rekomandime, i kemi propozu 5 modele të ndryshme të cilat kishin mund me rrit numrin e qerdheve, kujdesit ditor, që
do t'jetë me thënë për komunat të ndryshme. Fusha e tretë ka qenë fusha e arsimit dhe aftësimit profesional, do thotë shkatësit dhe tregu i punës dhe si ndërlidhen. Kjo është një temë e cila prek Kosovën në përgjithësi, se ka një diskrepancë në mes të asaj çka ofron, do thotë pjesa e tregu i punës, çka shkatësit dhe aftësimit që e ka njerëzit dhe ato çka kërkon tregu i punës. Mirë po specifikisht kur jemi punat e gra, do thotë kemi avokojmë dhe kemi propozuar që me u bë një shtys pak më e madhe që të miren, që të oferohen dhe të shtyhen gratë të marrin pjesë në profesione të cilat nuk janë tipike për gratë, për arsye se tani për shembull ekziston një farasi ide që në teknologji informative janë shumë të prirur burrat se gratë të marrin pjesë, ndërsa nuk është e vërtetë faktikisht se është një diçka që po mësohet shumë në mënyrë jo të lehtë, në mënyrë shumë me të lashe, po kur po mësohet po mund të mësu të dy palët. Edhe e fundit, po jo më pak e rëndësishme, janë rekomandimet tona për përmirësimin e grave në ndërmarrësi, do të thotë si punëdhënëse dhe si pronare të bizneseve, duke marrë parasysh që më pak se 10% e bizneseve në Kosovë në to janë pronare të gra, kështu që edhe këtu i kemi rekomandimet shumë specifike, cilat duhet të prekin sektorin në përgjithësi, po me një veçanti për gratë. Po, kur jemi tek fuqizimi ekonomik i grave, tash nuk është tjera pa që ju merren me një temë të tillë, që trajton temë të tillë edhe në ulumtimet e juja, në bazë të eksperiencave të kaluara, sa po vrini që po kanë me të vërtetë ndikim aktivitete, diskutimet e tilla, publikimet e tilla, që ndoshta edhe aktorët, në këtë rast institucionet përkatëse edhe Ministrisë e Linjës, të marrin veprime konkrete në mënyrë që të bëjnë ndryshime në këtë drejtim. Faktikisht e krejt agenda... Ndryshime të dukshme, po flasim gjithë përfshirshëm në gjithë Kosovën, jo vetëm pjesë aktuare. Pikërisht. Ideja është, po mendoj, agenda, arsyeja pse u bë edhe kaq që kemi promovuar edhe kemi punuar shumë në të, është që është një punë e cila është duke ndodhur për një kohë tani. Nuk është punë që kemi marrë me ulje dhe kemi thonë çka të rekomandojmë. Bazohet në hulumtime edhe në punën në terren. Do të thotë çka kanë pa organizatat në terren, edhe çka kanë pa që po mendoj mundet me funksionu. Se normal nuk po, për shembull, është shumë e rëndësishme që mos me propozu për shembull që me ndryshu çka po dijon e diçka që nuk ka aplikim në përditshmëri, po i kemi marrë ato vështirësi që ne po i shohim, cilat gratë po i hasin, si në treg të punës, si punëmarrëse, si punëdhënëse. Ato vështirësi edhe jemi mundu domethënë me gjetë zgjidhjet për ato vështirësi në mënyrën më praktike të mundshme. Do të thotë nuk janë këto asi rekomandime shumë mas pari janë rekomandime shumë lehtë të implementueshme. Diçka që nuk bëhet, do të thotë implikimet e mëdha ligjore, implikimet ligjore domethënë janë minimale, implikimet buxhetore ka shumë më pak se sa që kishim pas disa rekomandime shumë më të mëdha që kishin mund. Po do të thotë kemi provuar me i bë rekomandimet sa më të arritshme në mënyrë që të realizohen. Edhe këtu kanë qenë bazuar në ato çka kemi marrë na prej hulumtimeve dhe prej terrenit, çka janë barierat që atë gratë i hasin. Kështu që po shpresojmë që faktikisht rekomandimet për implementim, se nëse të kujtohet herën e kaluar kur kom qenë thash nuk kemi rekomandime në punim, për arsye se ne kemi bërë 2 hulumtime që janë me gra të punësuara dhe gra punëdhënëse. Edhe kom thonë nuk kemi rekomandime, se rekomandimet vinë në fund, edhe këto janë ato rekomandime që kanë dalë prej kësaj. Kështu që po shpresojmë që faktikisht kanë me pas suksesin pak më të prekshme se sa diçka që bëhet deri tash. Po kur jemi te politikat ekzistuese, gjithmonë po flasim me përgjithësi për fuqizimin ekonomik të grave. Sa janë ato të përshtatshme, po në njëjtën kohë dhe sa është vështirë me u ndiku në përmirësimin ose ndryshimin e tyre. Faktikisht, politikat ekzistuese, ka politika cilat në fakt janë me të vërtetë, po mendoj ligjet, ka ligje cilat janë shumë të mira, ka rregullore cilat janë shumë të mira. Problematika vjen te implementimi i tyre. Një gjë e tillë është për shembull trashëgimia. Ligji në Kosovë faktikisht e rregullon të tillë që me trashëgimia me u nda njëjtë si për vajza si për djem. Sa po implementohet ajo? Shumë pak, faktikisht. Tash duhet të thotë edhe me këto duhet të shohim si ta bëjmë një kampanjë, faktikisht një fushat vëdësuese për shumicën e këtyre pikave në mënyrë që të vëdësohet edhe popullsia. Po në anën tjetër, për shembull, ligji i punës e parasheh pushimin e lehonisë që është 12 muaj për nanat, i parasheh 2 ose 3 ditë për baballarët, që faktikisht mandej kur është një punëdhënës, thotë, po pse më marrën në një grup punë, kur potencialisht nëse martohet ose nëse vendos me bo fëmijë çdo gjë, çka do të ndodh, unë e kam munduar me pas një punëtor më pak për 12 muaj,
të me thënë deri në 12 muj, prej tyne 6 duna me i pagu, nëse marrë një burr 3 ditë ka me shku në pushim. Do të thotë ajo nuk është në rregull, se faktikisht ajo dhe po i unë e shoh ato dhe si diskriminim ndaj baballarëve dorën në zemër, se nuk po ju ofrohet ligji, nuk po ju ofron mundësinë që të jenë pranë fëmijëve të tyre. Kështu që ekzistojnë si politika të mira, të cilat nuk janë duke u implementuar mirëfillt, edhe politika të cilat duhet faktikisht me u ndryshu. Ligji i punës është në proces të transpozimit të direktivave të BE-s, do të shkoj potencialisht së shpejti edhe në amandamentim, kështu që këtu jemi në rrugë të duhur. Po për pjesën tjetër, faktikisht ideja është që të ndryshohen dispozita specifike ose të ndryshohen udhëzimet administrative të tilla që të implementohen me lehtë, e jo domosdoshmërisht do të thotë politika të mbasi ligjit ose ndoshta të përshtatet me syre nganjëherë ekziston edhe vetë diskrepanca dhe mes udhëzimeve dhe përkatëse. Po, ndoshta tek kjo pjesa e dokumenteve pozicionuese, janë pjesë e shumë e rëndësishme dhe që i përcjellin gjitha këto diskutime dhe ngjarje dhe gjithçka tjetër. Sa po e ndihmojnë një proces të tillë të avokimit, përcjelljes rekomandimeve, edhe ndoshta edhe ngritjes vedijeve të aktorëve të kyç, që me pa tamam rezultate konkrete përmes vendimeve dhe veprimeve tona. Faktikisht, ajo është neve kjo është puna që na e bojmë, i krijojmë dokumente, do të thotë këto edhe agjenda përmban në vete 4 dokumente pozicionuese. Ideja ka qenë që të jenë sa më të qarta, ti cekin ku janë mungesat, ti cekin çish mundet me u përmirësu këto probleme, këto mungesa që janë. Momentalisht dhe në shumë prej tyre faktikisht ne ju kemi ofruar edhe aktorëve dhe politikë bërës faktikisht apo doni na ja u bojmë modelin qysh, apo doni me ja ushtil faktikisht me shtil lapsin edhe me tregu qysh sa po kushton, qysh po del, çka mundet me ndodh. Edhe po besoj që kemi hasë në një mirëkuptim mjaft të madh nga ana e politikë bërësve, se e kam pa që e kemi shumë pa hile faktikisht këtë ide. Se kjo ka të bëj, mbi të gjitha ka të bëj me zhvillimin ekonomik të Kosovës, do të thotë. Atë në fond është potenciali i pashfrytzuar ekonomik. Edhe faktikisht kemi hasë në një mirëkuptim edhe peshohim që ka, do të thotë, mënyra si ju kemi qas, po ka përpritët mirë. Kështu që po besoj që në disa muaj të ardhshëm kemi me pa dhe rezultate konkrete, do të thotë, të ndryshimi i politikave dhe ideve. Përmendet Dita që është ky organizimi i fundit në kuadër të projektit cili tani më përfundon, po çka tutje në këtë drejtim? Çka janë planet e Institutit Reinvest për fuqizimin ekonomik grave, po ndoshta edhe tema tjera të rëndësishme të cilat vetë se i keni trajtuar gjatë punës juaj? Po, faktikisht projekti përfundon, ose projektet përfundojnë, mirë po ne po mendoj jemi kështu të palëkundshëm në besimin tonë që nuk kemi me ndalë punën në këtë drejtim. Kemi me provu me gjetë partner tjerë strategjik për me vazhdu punën, mirë po edhe me mbështetjen do të thotë brenda institutit kemi me vazhdu me u siguru që me vazhdu puna, me vazhdu avokimi dhe me vazhdu do të thotë të shtyjmë përpara nëse kur gjë tjetër këtu rekomandimet që i kemi përpilu në brenda agjendës. Këto të tjera faktikisht ajo mandej neve na merr, na punojmë në disa fusha të ndryshme që këtë janë të përfshime në ekonomi, do të thotë jemi duke punu mjaft në tregun e punës në përgjithësi, do të thotë, e këtu gjithmonë tash na u ka bë pjesë e punës që me pas edhe perspektivën gjinore. Do të thotë kështu që edhe kemi vazhdohet do të thotë me avokim për agjendën që ne kemi publikuar dje, mirë po gjithashtu edhe vazhdohet kemi me vazhdu do të thotë të punojmë edhe ta shtim perspektivën gjinore të afusim në të gjitha analizat tona cilat aty ku mundet me u përfshi. Po para se me përmbyll bisedën, diçka tjetër që po më intereson, Dita është që ju keni punë edhe në teren. Keni pas rrasën që edhe vetë ndoshta keni kontakte direkte edhe me të anketuarat, në këtë rast të gratë, edhe kur janë trajtu temat e tilla. Sa keni pa gatishmëri të vetë grave për me u përfshi temin botën e biznesit, botën e ndërmarrësisë, dhe që ato vetë ndërmarrin hapa konkret për fuqizimin e tyre. Fundja, pa iniciativën e tyre, nuk do të ishte e mundur as përmes përpjekjeve në rastit juaj që punonim vazhdimsi në këtë drejtim. Absolutisht. Faktikisht, arsyeja pse na po ndihemi shumë pozitiv në këtë aspekt, po ndihemi optimist, është që kemi pa një gatishmëri shumë të madhe. Edhe kur e shikojmë për shembull, tash me u kthy te analiza e numrave, kur e shohim numri më i madh i grave, po mendoj shumë më i madh se kemi bërë krahasimin me burrat, për shembull mbështeten në kapitali vetanak, në financa vetanake për të startuar do të thotë biznes. Që do të thotë aty duhet me pas një vullnet shumë të madh për arsye se nuk kanë, është shumë vështirë me marr kredi nëse nuk ke, do të thotë nëse nuk ke hipotekë që vjen prej trashëgimisë, është shumë vështirë me startu biznes nëse nuk ke trashëgimi, e shumica e grave në Kosovë faktikisht, cilat kanë startu bizneset vetë, e kanë bërë këto me
kështu vetëm me vullnet dhe me kanë do financat e tyre dhe kanë shku drejt asaj që shumë shpesh kanë thonë po i hy kësaj pune. Kështu që ky vullnet i tyne na jep neve ende më shumë vullnet, që faktikisht po ka, edhe kur e shohim që faktikisht një numër shumë i madh i grave kishin me kërku punë, kishin me qenë aktive në tregun e punës, nëse kishte ekzistuar infrastruktura mbështetëse për, do të thotë, mos me pas nevojë me u kujdes për fëmijët e tyre non-stop, do të thotë të jenë aty gjatë tërë ditës ose për të moshuarit. Atëherë po mendoj e shohim që ka vullnet. Për shkak të këtij vullneti po mendoj ne po provojmë me rregullu këtë anën tjetër që më u mundsu të dy anë, që do të thotë të bashkë veproj vullneti me infrastrukturën, të ekzistojë infrastruktura si ligjore, si e tregut, që të mund të inkuadrojnë gratë më shumë në treg. Po Dita, gjitha këto ulumtime që po i bëni, me siguri edhe shikuesit tanë edhe pjesa e gjira e audiencës kanë dëshim ndoshta me i pa dhe me i lexu, që me ju informu dhe direkt. Munden me i gjeti kun online? Në website-in e Reinvestit, do të thonë është reinvestinstitute.org, janë gjitha ulumtimet, gjitha janë edhe në gjuhën shqipe dhe në gjuhën angleze. Gjithashtu e kemi ne edhe website-in tjetër i cili përmban dhana tona prej terrenit. Do të thotë janë edhe databaza të cilën gjithashtu mundem ju qas me pa çka po gjejnë apo do me bën ndonjë ulumtim të vetin, kështu që edhe gjithmonë ne jemi të hapur, do të thotë mundem me na kontaktu dhe ne me vetë edhe ne jemi të hapur për pyetje ose për çka do shtesë me shpjegu. Dita, faleminderit edhe një herë që gjithmonë i pranoni ftesat tona dhe nuk heziton asnjëherë me qenë pjesë e programit tonë dhe besoj do të kemi rastin u taku prapë me projekte të radhës. Faleminderit shumë edhe juve për ftesën. Lutem, ishte kënaqësi. Të dashur shikues, ishte me ne Dita Dobranja, ulumtuese në kuadër të Institutit Reinvest, e bashkë diskutuam për organizimin e djeshëm në kuadër të forumit ekonomik të grave, ku është bërë publikimi i agjendës nacionale për fuqizimin ekonomik të gruas.